Stisi situatën. Stisi situatën, jo se stisi muhabet, ai ishte i bëm si muhabet. Po, stisi situatën nga fillimi. Vjen me kesh me se mi ke djallë shumë. Ha? Si? Vjen me kesh, sa e fol vjen me kesh me ta. Me qesh. O ju si nga ata 300 hyj ti ngele këtu. Po, pra, normal. Se kush kujtohet e për mirë. Gazi krye fjalë. Kena, kam ngel, s'kam lojnë, bro. Ka pësu Lori ty se edhe ti kishe bo... Kishe bo, dhe as vetë se beson, po. Po, po, unë e po unë nga ata, qa bëra, po. E, dikur që shtoj hajsha me Eglin, me gjesin. E, po, mirë, e, sa nice, a? Për çfarë do i pidon? I, bro, pak ta, bro. Për çfarë do i pidon? Allah, bro. Pastaj vinte në një vajzë të ule për ballë. Tani ve ke rezort tash është për ballë. S'kam thonë jo. Tani sa po i them. Ama rezort, që tash ti sa mirë. Je xheloz? Sa mirë, a valla kur ke shapa shapa. Jo. Sa mirë. Je xheloz. Je i sinqert? Do na vrave. Po, valla. Nuk ta. Jo me unë. Ke lagë njerëz, ne. Jo. Bravo vetën. Ej. Për herë e mije po të them o ti. Për çfarë thot dhe i the do t'jap dorën, do të më dhënë dorën. Unë ndërkohë dorën. A të tha tash që për atë t'jap dorën. Për atë që ke bërë t'jap dorën. A të tha tani? Kështë dhe në sa folja, burë, kës. Na brave me atë, na brave. Sa merë vajtë. Budalla që se bon, po për Zotin e madh s'ja thash asnjë moment, mo. Zoro. O idiote. Asnjë moment s'ja thash. Jo, si ky është karakter. A kuptove? Ulu tash si aty ku. Ti vetë tash pse do t'i japësh dorën Gjestit? Unë? Po ti pse më lërat? Pse s'më qenë kur e vë lërat? E bëri vetëm. Që t'i japësh dorën. Mm. Të qëndroj pranë. Lori bën këtë lërat. Të qëndroj pranë. U tregua në një farë moment, u tregua i sinqert me të. Mund të mos ta bënte, edhe e bëri. E po e bëri vetëm në Prime, për atë? Jo, e bëri vetëm për Prime. Për atë... Se bëri vetëm për Prime, e kishte bërë që më përpara. S'menojnë krejt se ti E kishte bërë dhe më përpara, po. Nuk e bëri... Jo, jo, e di që e bëri në syrin tënd dhe jo, nuk e konfirmoj sytë Jozin. Shiko, mirë është njerëzit edhe të falën. Çfarë tha doja japër? Edhe të t'i falësh, normalisht, edhe pse... Po s'mundet mu falë Loredana, se ka bo një sen shumë të madh. Pse? Ka bo... Ah. S'mundet mu falë. Ajo të kuptu, se gjaku jashtë falet. Jo, jo, të të fali Loredana aty. Gjaku falet jashtë, jo, zi, i Loredanës nuk mundet m'ja falë. Pse s'mundet m'ja falë? Jo, jo, Loredana A di pse s'mundet m'ja falë? Jo, unë i besoj Jozit. Jo. Unë i besoj edhe me pakon vend tina, me pakon vend tina. Loredana e ka pas nga ty, nuk e ka pas nga Jozi. Me pakon vend këtina, unë s'e kisha fol kurrë jetë, edhe isha hi shumë problemet moja. Pse? Se s'më ka bo sen. Po, po që aty do të më tarë ma keq se ka ngellë të tati, se të paktën kishte bo diçka. Kishte bo diçka. A puthe, puthe, ama. Pasane Allah. Pasane Allah. Unë s'e kisha fol. Veç për sjelljet që i ka bo, që san s'ka bo në shpi. Unë s'e kisha fol kurrë. Ti më muri hupe, ti hupe 50.000 se dole nga muri, pse si hupe edhe mram. Lemi paret e mi, lemi paret e mia, more burr ti, more burr, lemi çka ti paret e mia ti. Që shmeret me paret e mia, Allah. Me gam. Pse si afro? Ai zot, pa sa foli, tha kurrë, një, tha ke bo gabime shumë të mëdha, tha una. Gjinja vrahen jashtë edhe falet gjaku, dhe kjo që i ka pa të bo sen, dhe i bë filma këtu. Pa le, Po që aty a këtë forja, pra, se s'ka bo sen, ka ngellë tentativë, kush si e lë. Kush fal, fal burrja, fal burri. Kishte bo diçka me tha që ty kështu blok. A fal, kishte burrë, pra, kjo të ngoni dhe vetë burrë, që i ka sen se ka bo shka lunë. Bërë fore pa lidhje. A ne bo, tash qatë bëj, ata puthi pra për teje. Jo, mërë po jo, ndash puth, veç thuj, veç thuj ta puthi, po se... Ndash puth, në ndash për lanë, Ani, a ke zemër, je, ata puthi. Bro, mos e ke gjetë, jo, mos e ke gjetë që shtu me lujt me të, ata puthi, as ta puthi. Ata puthi apo jo, thuj. Jo, pa të luj që shtu. Ti do të pyesish ta.